Shërbimi i inteligjencës së jashtme izraelite Mossad e fitoi reputacionin e tij si një mekanizëm mizor, fal vendosmërisë së tij për të gjetur dhe goditur armiqtë e Izraelit kudo që gjenden në mbar botën. Nazisti Adolf Eichmann, i cili projektoi dhe zgjidhjen përfundimtare të Adolf Hitlerit Holokaustin, u rrëmbye nga Argentina. Ndërkohë luftëtarët palestinezë që kryen masakrën e lojrave olimpike të Muniut ndaj disa aleatëve izraelit në vitin 1972, u gjurmuan me durim dhe u vran një nga një gjatë 15 viteve që pasuan. Së bashku me viktimat e pafajshëm, një rast për shkak të një identiteti të gabuar. Parimi ka mbetur i njëjtë edhe vitet e fundit, por teknologjia është përmirësuar. Nëse ngjarja ende misterioze e shpërthimit masiv të radiomarsave të militantëve të Hezbollahut zbulohet se është një vepër e Mossadit, siç po supozojnë shumica e njerëzve në Liban, ky do të ishte thjesht shembulli më mbreslënës i kësaj prirje. Do të ishte sigurisht goditja më befasuese dhe e turpshme për Iranin, ambasadori të cilit po trajtohet për plagët e tij, por edhe për milicitë e tij aleate që nga vdekja e shkencëtarit kryesor mbi programin bërthamor të Teheranit, Mohsen Fakhrizadeh. Në nëntorin e vitit 2020, ai u qëllua për vdekje pranë Teheranit nga një mitraloz roboti vendosur mbi një kamionçin dhe i kontrolluar nëpërmjet komunikimeve satelitore. Metodologjia e përdorur ishte aq futuriste saqë dëshmitë fillestare treguan se forcat iraniane të sigurisë nuk ja dolën as të fshihnin dështimet e tyre, por edhe në atë rast duheshin përfshirë në operacion njerëz në terren, qoftë izraelit apo agent lokal, për ta bërë gati mitralozin, për ta ngarkuar në automjet dhe më pas për ta vendosur në pozicion. Se si ndodhi kjo nuk u bë asnjëherë qartë, megjithëse mbetet treguesi shkallës së lartë të planifikimit. Më pas vinë tek një vrasje e mëparshme e blerësit të armëve për Hamasin, Mahmud Mabhu, në Dubai në vitin 2010. Ai u eliminua me injektimin e një toksine, teksa qëndronte në dhomën e tij të hotelit gjatë një ndalese midis Damaskut dhe Sudanit. Autoritetet e Emirateve të Bashkuara Arabe ishin në gjendje që të gjurmonin pasaportat e rreme të 26 agentëve të supozuar të Mossadit, që mendohej se kishin marrë pjesë në operacion, që të gjitha ato ishin kopje të pasaportave të vërteta që u përkisnin hebrejve të diasporës nga Britania e Madhe dhe vendet të tjera perëndimore, të cilat kishin qasje pa viza në Dubai dhe që ishin shpërngulur në Izrael vitet e fundit. Agentët kishin shkuar në Emirate për disa muajsh për t'u përgatitur. Ne nuk e dimë ende se çfarë shkaktoi shpërthimin e një koshëm të mirë radiomarsave në Liban dhe Siri, nëse pajisjet ishin të mbushura me mini eksploziv apo nëse ishte vetë mekanizmi i modifikuar, por operacioni duhet të ketë qenë shumë më i sofistikuar, me deri 1000 pajisje të shpërthyera nga distanca në të njëjtën kohë, pavarësisht nëse radiot ishin modifikuar që në momentin e prodhimit apo të dorëzimit tek porositësi. Fakti është se pasi ato mbërriten në Liban, sulmi u kryen nga distanca. Në këtë rast, sulmi ka më shumë gjashmëri me një operacion më të zgjuar të teknologjisë së lartë të Mossadit, që besohet se është kryer me ndihmën e CIA-s në vitin 2010. Sërish ajo që ndodhi ishte në fillim misterioze, sepse u krye shumë larg. Centrifugat e programit bërthamor iranian, pajisjet rrotulluese që pasurojnë uraniumin, nisin papritur të dalin jashtë kontrollit, derisa u bën të padobishme. Më në fund u zbulua se një nga sistemet kompjuterike Siemens që drejtonin centrifugat ishte instaluar një virus. Zgjuarësia qëndronte tek metoda e transmetimit. Virusi, një krimb kompjuterik i quajtur Stuxnet, ishte ngarkuar në një disk memorie që ishte futur fshehurazi në rrjetin kompjuterik iranian. Virusi ishte programuar për të kërkuar sistemin operativ Siemens, i cili qëndronte i fjetur tek kompjuterët në Iran dhe në mbar botën, derisa më në fund arriti në Natanz, qendra iraniane e pasurimit të uraniumit, ku e njohu prenë e tij dhe u hodh në veprim. Pëlqimi në këtë operacion të fundit, nëse do të jetë kryer vërtet nga Mossadi, do të ishte dhënë nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, si dhe kabineti i tij i luftës. Tre javë më parë, një breshëri raketash nga Libani, që u lëshuan nga Hezbollahu në shenjë hakmarrje për vrasjen e shefit të saj ushtarak, Fuad Shukr, gjatë një sulmi në një kompleks apartamentesh në Beirut, synonte se linjë qendrore të Mossadit në veri të Tel Avivit. Izraeli tha se asnjë nga raketat nuk arriti të godasë ndonjë objektiv, por do të ishte joshëse të mendoj se operacioni i fundit të ishte hakmarrja radhës së Mossadit. Ky mund të jetë me të vërtetë mesazhi i synuar, me siguri që është planifikuar për një kohë të gjatë.